Do të shkojmë në këtë moment me pamje të drejtë për drejta në KZZ numër 43 në Rogozhin, ku më mban fjalën e tij edhe kryekomisioneri i KQZ-s Ilir Jancelibash. Ne ndjekim. Ecurin e procesit zgjedhor dhe për të marrë një informacion direkt nga antarët e Komisionit Zonal të Administrimit Zgjedhor, edhe pse duhet të them që një pjesë jo e vogle stafit të KQZ-s, sikurse edhe ju e keni konstatuar, gjendet sot në zonën zgjedhore të bashkisë Rogozhinës. Dhe thënë këtë, informacioni ka qenë më i plot dhe më përdicuar. Po, duhet a them që në përgjithësi procesi ka shkuar mirë, ka patur ndonjë incident të vogël, gjë që është normale për, sidomos për natyrën e përbërjes komisioneve të qendrave të votimit, por qoftë krahasuar me 14 maj, por krahasuar me procesin zgjedhor në përgjithësi të zhvilluar në Shqipëri, procesi është duke shkuar qet. Konsidero dhe kohën në cilën po zhvillohet ky procesi. Çfarë keni fjalë për çfarë incident? Nuk kanë qenë, domethënë mund mos i përkufizoj si incidente, po si problematika. Debate ndërmjet komisionerëve kanë qenë vetëm në një ose dy qendra votimi, po të tilla që nuk kanë krijuar impakt negativ në mbarvajtjen e mëtejshme të procesit zgjedhor. Ajo çfarë ka rëndësi të thuhet është që nuk kemi patur problematika në lidhje me përdorimin e pajisjes identifikuese të votuesve, pajisjen elektronike të votimit në të gjitha qendrat e votimit. Duhet ta them që përgjithsisht është duke shkuar mirë procesi. Kemi mbretur një rast që është edhe denoncuar nga bashkuesit të një fotografimi vote. A mund të na shpjegoni cila është procedura legjore që duhet ndjekur, da ka një rol PQZ-ja për ta çuar të rast në prokurori, emrin e fjalë të zonës që nuk ka më fotografuar votën? Patjetër, është përbën fotografimi votës përbën një ndër shkeljet e rënda të ligjit penal për sa i përket procesit zgjedhor. Ka sanksione dënimi që shkojnë nga 3 muaj deri në 3 vjet. Dhe me siguri që do të adresojmë, do të marrim gjithë informacionin e mundshëm në lidhje me këtë çështje. Edhe faleminderit për pyetjen, pasi më jep rastin për të bërë një thirrje, pra sa kjo thirrje mund të dëgjohet për të gjithë votuesit që t'i shmangen çdo lloj joshje nga subjektet, të themi, s'kemi se mos ta themi kështu, për të demonstruar, për të treguar atyre se për kë kanë votuar. Rrezikojnë shumë në këtë rast. Një thirrje për kandidatët që të evitojnë deklarimet e tyre me përmbajtje elektorale. Natyrisht ata kanë gjithë drejtën për të dalë dhe për të dhënë prononcime në lidhje me procesin zgjedhor dhe sot në ditën e votimit, por absolutisht e kanë ndaluar që të bëjnë thirrje për të votuar respektivisht se cilin prej tyre. Edhe një gjë tjetër në lidhje me kandidatët, një informacion që e kam marrë nëpërmjet jush, nuk kanë asnjë arsye ligjore, por mendoj as tjetër për të shkuar në qendrat e votimit dhe për të vëzhguar procesin e votimit në brenda ambienteve të qendrës votimit dhe për të kërkuar informacion në lidhje me curinë e procesit. Aty janë vëzhguesit, është media, janë komisionerët, janë përfaqësues të KQZ-s, kështu që e shoh të panevojshme. Zoti Celibashi, po nëse nuk apo ashtu ngjitur kjo qendër votimit, po e kemi patur këtë informacion, sikurse edhe votimi në grup apo votimi familjar përbën një shkelje të rregullave të kodit zgjedhor, po dua të jem i ndershëm dhe i sinqert, është një fenomen që besoj për fat keq do ta kemi bashkëshoqërues edhe për shumë kohë të tjera, është çështje mentalitetit. Nuk e kemi rastin ta trajtojmë këtu, po është problem edhe për sa kemi mundësi për ta qasur, do ta qasim, do ta adresojmë. Zoti Celibashi, ju përpara zgjedhjeve të 14 majit keni lëshuar një urdhër për gjithë qendrat e votimit që çdo person që nuk ka lidhje me procesin e zgjedhjeve duhet të qëndrojë në largësi 150 metra nga ajo qendër votimi. Kemi vërtetuar që dhe në 14 maj ky rregull është shkelur me dy akëmbët në mënyrë flagrante në shumë qendra votimi, po ashtu edhe në Rogozhin ditën e sotme me pamje drejt për drejta ne kemi transmetuar diçka të tillë.
Kjo është lëmë përgjësi personave cilët meren me procesin e votimit, në qëndrat e votimit, komisionerve, vëzhguesve, të cilët vërim që nuk e bëjnë diçka tillë. A do mendoni të ndryshoni këtë duke e lëmë përgjësi një lloj strukture që e zbaton sepse policia shtetit në këto raste thirret nga komisionerit e qëndrës votimit që në rastet konkrete as që mendohet bëhet proces verbali dhe të ndiqet rruga që ju keni dhënë si urdhër? Komisioni i qendrës votimit aty është me autoritetin e plot ligjor institucional për procesin zgjedhor dhe çdo zhvillim i procesit zgjedhor, çdo problematik Komisioni i qendrës votimit ka gjithë të drejtën që ta adresojë atë si çështje. Nga pikpamja rregullatore mendoj që sigurisht edhe ju e konfirmuat, ne si KQZ besoj që akti që kemi miratuar e disiplinon më së miri këtë si proces, po ngelet që të zbatohet rast pas rasti. Kemi marrë njoftim sot për një rast nëse nuk gabojnë në Lekaj, ku kishte grumullime personash të paautorizuar, ka shkuar aty një përfaqësues i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe tashmë prej disa kohësh kjo situatë është normalizuar. Komisionerët e qendrave votimit kanë gjithë përgjegjësinë për ta adresuar këtë problematik nëse kjo evidentohet. Nëse rezulton që ata kanë qenë në pamundësi apo edhe nuk kanë dashur, patjetër që ne do të marrim masat që duhet. Dhe diçka të fundit, zot Selibashi, në rast konkrete që un kam komunikuar me komisionerët të cilët kanë këtë lloj përgjegjësie, kanë frikë nga këta persona sepse do mbahet një proces verbal, do firmoset dhe këta persona të cilët janë aty për këtë proces, që janë të autorizuar për ta bërë këtë, kanë frikë nga këta persona. Pra vendosin më mirë që të mos ta shkelin atë rregullin që ju keni vendosur dhe të mos autorizojnë policinë e shtetit për të ardhur në qendrën e votimit. Po, kjo është një situatë që nuk di se si mund të zgjidhet sa kohë që ne nuk kemi informacion që ndodh kështu, sepse edhe nëse e kemi informacionin që ndodh kështu, ne si KQZ kemi mundësi që ta konsiderojmë këtë problematikë dhe të marrim masat e dhura, por nëse ata që janë të ngarkuar me atë përgjegjësi aty nuk e ushtrojnë dot atë përgjegjësi, më është më mirë të ikin, mos ta bëjnë atë punë sepse është si thua histori pa fund, nëse ai nuk ka mundësi ta bëjë atë detyrën, ky që është mbi atë nuk ka mundësi ta bëjë atë detyrë, ai që është mbi atë që nuk ka mundësi edhe ai tjetri, është e pa fund në kjo histori. Faleminderit shumë. Faleminderit. Mirëndoqëm deklaratën për mediat nga ana e komisionerit Ilirian Celibashi në lidhje me procesin zgjedhor që po mbahet ditën e sotme në Rogozhin. Ai theksoi se ka pasur incidente dhe jo problematika, ndërkohë sa i takon votimit familjar, por gjithashtu edhe fotografimit të votës i konsideroi si shkelje të rënda. Në tërësi e konsideroi një situatë normale dhe të qetë procesin zgjedhor të ditës së sotme në Rogozhin. Ndërkohë për të njohur me zhvillimet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota, mund të informoheni në kohë reale në webin tonë, në faqen tonë zyrtare panorama.com.al. Kjo ishte gjithçka për këtë hapësirë informative, shkojmë në publicitet.